Dy persona kanë humbur jetën dhe dy të tjerë janë plagosur si pasojë një aksidenti që ka ndodhur mbrëmë në fshatin Selit, njësia administrative Mollas. Viktimat të këtij aksidenti mbeten Agron Shermli, 48 vjeç dhe Akim Menci, 50 vjeç. Shkak i këtij aksidenti që përfundoi me humbjen e dy jetëve është bërë parakalimi i gabuar i një 24 vjeçari, A. Hysa, i cili duke drejtuar mjetin tip Benz në kushtet e errësirës dhe fushpamjes së kufizuar në kthesë, ka goditur karrocën që tërhiqej nga një kafshë pune dhe më pas ka humbur kontrollin mbi mjetin duke dalë në krah të kundërt, ku është përplasur me mjetin tjetër që vinte përballë. Agron Shermli, 48 vjeç, ishte banues në fshatin Lumas në Xerrik dhe ishte pasagjer në një nga automjetet, ndërsa Kim Menci, 50 vjeç, drejtuesi i karrocës, ishte banues në fshatin Kamuna. Ndërkohë që pas hetimeve policia e Elbasanit arrestoi 24 vjeçarin shoferin e Benzit si autor i aksidentit të rënd të ndodhur mbrëmjen e djeshme në Xerrik, ku humbën jetën dy persona. Materialet hetimore i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Elbasan për veprime të mëtejshme.